Zonja dhe zotri, mirë mbrëma, mirë se po ritakohemi edhe këtë të hënë në transmetimet tona të drejtë për drejta, mirë se vini në debatin e mbrëmjes në A2CNN. Konflikti në lindjen e mesme është përshkallëzuar këtë mbrëmje pasi Irani ka goditur me 6 raketa bazën më të madhe amerikane në lindjen e mesme. Shpërthime u dëgjuar në Katar, menjëherë pasi një alarm kërcënimi besuesëm është lëshuar në bazën Al Udeid, e cila strehon mbi 10.000 trupa amerikane, si dhe mbi 100 avion bombardues strategjik dhe anije cisterne. Agjencitë e lajmeve Reuters dhe AFP raportuan për shpërthime që u dëgjuar mbi kryeqytetin e Katarit në Doha. Sulmi drejt për drejt vjen pak pasi Irani kërcënoi të njëjtë sulme ndaj ushtrisë amerikane në përgjigje të bombardimit të centraleve bërthamore gjatë kësaj fundjavë. Dhe nga dita e djeshme, Amerika është në luftë kundër Iranit. Shtetet e Bashkuara ndërmorën sulme ajrore të koordinuara ndaj 3 impianteve kryesore bërthamore iraniane, Fordo, Natanz dhe Isfahan. Presidenti Donald Trump e përshkroi operacionin si një sukses spektakolar ushtarak. Trump theksoi se qëllimi i sulmeve ishte eliminimi i kapaciteteve të pasurimit të uraniumit të Iranit dhe ndalimi i kërcënimit bërthamor që ai paraqet. Ndërkohë sot Trump avancoi dhe u deklarua pro ndryshimit të regjimit në Teheran, i cili ka kërcënuar se do të hakmerret në bazave amerikane në rajonin e lindjes së mesme. E në anën tjetër, udhëheqësit kryesor të Iranit përshkruajnë mundësinë edhe të shkarkimit të Ayatollah Ali Khameneit. Disa zyrtarë thonë se të gjithë e dinë se ditët e Khameneit janë të numëruara, ndërsa sulmet mes Iranit dhe Izraelit vijuan edhe pas goditjes së madhe që shëbaj dha 3 impianteve kryesore. Ndërkohë presidenti rus Vladimir Putin u takua me ministrin e jashtëm të Iranit, ku dënoi sulmet e Shëbas në Teheranit dhe siguroi se populli i Iranit mund të mbështetet te Rusia për përkrahje. Ky është një akt agresioni ndaj Iranit pa asnjë bazë apo justifikim, tha Putin, duke theksuar bindjen e tij se Shëbat u provokuan nga Izraeli për të ndërmarrë sulmin. Qëndrimet e ashpra kishte po ashtu nga Organizata e Kombeve të Bashkuara për këtë sulm amerikan. Por zhvillime na presin me ndërhyrjen ushtarake të Shëbas dhe kundërpërgjigjet, cili do të jetë roli i Rusisë dhe i Kinës, po nga samiti NATO si cili mbledhet nesër, cilat mesazhe pritën. Për këto dhe shumë pikpyetje të tjera diskutojmë në debatin e mbrëmjes sonte me të ftuarit tanë. Na bashkohet sonte në një komunikim virtual zoti Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane, ish ministri i Mbrojtjes. Zoti Mediu, mirë mbrëma, mirë se vini në debat. Na dëgjon zoti Mediu, marrim një konfirmim për pak sekonda derisa linja tjetër rregull, ndërkohë që ne rikthehemi panelit në bashkohet zoti Arben Çeku, diplomat ish ambasador, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Me do të jetë zoti Mentor Beqja, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Politologu Ilir Kalema është pjesë e debatit, mirë mbrëma. Faleminderit që u bët pjesë e jona sonte. Zoti Çeku, po nis me ju. Në fakt do duhet ta nisnim me atë që ishte agresioni amerikan i kësaj fundjavë, kundërpërgjigje e planifikuar, megjithatë tashmë kemi kundërpërgjigjen iraniane të orëve dhe minutave të fundit. Duket se janë bazat kryesore amerikane në Katar, e paraprakisht u raportua edhe për një të tillë në Siri. Dëme njerëzore nuk raportohen deri në momentin që flasim, megjithatë ata po flasin për një sulm të suksesshëm dhe kundërpërgjigje të besueshme, për të cilën u zotuan se nuk do të mungonte që kur Shëbaja morri vendim. Shiko, pas goditjeve të suksesshme të ushtrisë amerikane në Iran, në objektivat kryesore, në bazat ku prodhohen armët kimike, biokimike dhe nukleare të Iranit. Sigurisht që pristim që të kishte një reagim të premtuar nga garda revolucionare dhe nga Irani kundër Shteteve të Bashkuara. Ajo çfarë ka ndodhur sot edhe që mund ndodhë edhe nesër janë përpjekje, për mendimin tim, përpjekje të dëshpëruara të ushtrisë iraniane për të dhënë një përgjigje mbrojtëse dhe për të stimuluar një optimizëm në pjesën e brendshme të Iranit, pra për të mbajtur, si thosh, popullatën me një lloj optimizmi dhe për të shmangur rënien e këtij regjimi, i cili është i pashmangshëm. Ka një dizinformim edhe një blokim të informacioneve brenda Iranit, pra nuk ka një qartësi tek popullata iraniane se çfarë ndodh me shtetin e tyre dhe me ushtrinë e tyre, me mbrojtjen e tyre. Nuk e di se sa do të zgjas kjo errësirë informative për qytetarët iranian, por besoj që në ditët e vazhdim do të jetë më e qartë situata dhe zhvillimet e brendshme në Iran do të jenë ato që do të marrin rëndësi më të madhe se sa tentativat dhe përpjekjet e ushtrisë iraniane për të dhënë një kundërreagim dhe një kundërpërgjigje, e cila nuk është e ndikuese. Ato sulme që kanë bërë sot mbi bazat amerikane nuk kanë patur asnjë lloj suksesi, sepse
janë shkatruar në ajër të gjitha goditjet që janë drejtuar drejt këtyre bazave në Katar apo edhe në Bahrein, që është tentuar të goditet. Të presim zhvillimet të ardhshme edhe përpjekjet diplomatike të Iranit janë dëshpëruese, nuk mund të pritet ndonjë zgjidhje, ndonjë entuziazëm nga Rusia, e cila vetë është një agresor kundër